A i ndryshon vërtet njerëzit pushteti? A është e vërtet që pasja e një pozicioni me pushtet i korrupton njerëzit duke i bërë ata më pak të ndjeshëm ndaj të tjerëve? Shkenca ka vite që studion këtë fenomen dhe ka të dhëna që ja vlen të mësohen. Shpeshherë dëgjojmë të thuhet se pushteti ndryshon njerëzit, po ashtu si mbajtja e një posti shumë të lartë e kënaq shumë mendjen, por e mbyll zemrën. Është e vërtet se ka disa paragjykime në aspektin e ndikimit dhe fuqisë sociale, megjithatë, ky është një fenomen real sepse e kemi parë më shumë se sa njëherë. Mbajtja e një pozicioni të caktuar kërkon zhvillimin e strategjive dhe sjelljeve të reja, prandaj ka një ndryshim që synon të mbështesë atë pozicion dhe të artikulojë një leadership të aftëri objektivat. Tani problemi është se ndonjëherë ky ndryshim nxit sjellje dhe qëndrime agresive apo mungesë ndjeshmërie. Çfarë shpjegon këtë ndryshim në sjellje? A ndodh në të gjitha rastet apo ka përjashtime? Le të analizojmë. Jam i njohës që nuk jam një nga ingranazhet e pushtetit, por një nga krijesat që shtypen prej tij. Por a është e vërtet që pushteti ndryshon njerëzit? Është fakt se pushteti mund të ndryshojë njerëzit, prandaj edhe ndikimi më i vogël në një mjedis shoqëror gjeneron ndryshime në sjellje. Për shembull, kur një bashkëpunëtor promovohet në një kompani, disa karakteristika të tij transferohen brenda natës pikërisht si rezultat i atij pozicioni të ri. Në një artikull të botuar në Journal of Management, studiuesit nënvizojnë se leadershipi dhe pushteti ndryshojnë nga kush e ushtron atë në çdo lloj konteksti organizativ. Megjithatë, pasojat që mund të kenë këto variacione në aspekte të tilla si ndërveprimi me mjedisin apo mbi mënyrën e marrjes së vendimeve nuk janë kuptuar ende plotësisht. Duhet theksohet se ndërsa mbajtja e një posti të lartë e transferon sjelljen e një personi, ajo nuk ka pse të jetë gjithmonë negative dhe kërcënuese, siç thekson Daniel Goleman në librin e tij Leadershipi që sjell rezultate, ekzistojnë deri në 6 lloje të udhëheqjes dhe që të gjithë me përjashtim të liderit shtrëngues ose autoritar janë pozitiv. Ai referohet udhëheqësve të tillë si timonier, përbashkues, vizionar, demokrat, model frymëzimi për grupin. Në thelb, nëse është e dukshme që pushteti ndryshon njerëzit, ky ndryshim mund të përdoret për të gjithë mjedisin për të arritur qëllime të përbashkëta. Pushteti mund të ushtrohet në shumë mënyra dhe ai nuk është gjithmonë negativ apo jo funksional. Mënyra se si ndryshon njerëzit pushteti. Por çfarë ndryshon në qenien njerëzore kur ai ka pushtet? A janë vlerat, qëllimet, nevojat, emocionet e tij? Ka shumë elementë që ndryshojnë tek një individ kur ai merr një pozicion të caktuar. Këto ndryshime janë të motivuara nga nevoja e tyre për të ruajtur atë pozicion, për të arritur qëllimet dhe për të ndërmjetësuar ndikimin e tyre shoqëror. Në këtë mënyrë ne thellojmë disa mënyra se si pushteti i ndryshon njerëzit. Ata ndalojnë së kushtuari vëmendje faktorëve emocional. Ekziston një ide e përsëritur për njerëzit e pushtetshëm, dhe ajo lidhet me faktin që atyre u mungon ndjeshmëria. Kjo nuk është një premisë që mund provohet, por ka dëshmi të një dimensioni të lidhur me të. Universiteti Liaoning në Kinë zbuloi në një sondazh se ata që janë në pushtet nuk reagojnë më ndaj stimujve emocional të tjerëve. Pra një udhëheqës me një farë fuqie mund të zbulojë dhe kuptojë emocionet e tjerëve, por nuk vepron në përputhje me rrethanat, sepse shpeshherë emocionet anashkalohen dhe kjo i jep mundësi atij të marrë vendime drastike edhe nëse ato ndikojnë negativisht tek njerëzit e tjerë. Impulsivitet i shtuar. Në mënyrë ideale, çdo udhëheqës duhet të tregojë një reflektim të mirë, analizë të menduarit në mënyrë kritike dhe një durim njohës. Kjo është mënyra vetme për të marrë vendimet më të mira. Megjithatë, njerëzit e pushtetshëm përfundojnë ndonjëherë duke treguar sjellje më impulsive. Sjellje më impulsive, gjë që i çon ata në hedhjen e hapave të gabuar apo që kanë një kosto të padëshiruar, perspektiva më vetjake ose egoiste. Pushteti i përfshin individët në perspektiva më instrumentale dhe egoiste. Për pasoj, ndryshime ndodhin në mënyra të ndryshme dhe më zakonshme është ecja drejt sjelljeve egoiste, duke çuar shpesh në veprime që janë të dëmshme për shumë grupe. Një tipar i përbashkët i atyre që janë në pushtet është të mos reagojnë ndaj nevojave, emocioneve dhe sjelljeve të tjerëve.
riformulimi vlerave. Kjo dukuri është e zakonshme, ka nga ta njerës që para se të mbërin në një pozit të lartë në fushën organizative, mbrojton vlera si miqësia, respekti, solidariteti, mirënjohja dhe falja, por me arritje në krye shumë parime etike dhe madje edhe vlerat transferohen. Pastaj, ato evoluojnë në dimensione të tilla si pavarësia, vlera, konkurueshmëria dhe suksesi, sindroma e arrogancës. Në disa raste, pushteti ndryshon njerëzit në mënyra shumë negative. Ky ndryshim i sjelljes dhe i emocioneve mund të kulmoj me sindromën e arrogancës. Ky është një model i personaliteti përcaktuar nga karakteristika dhe më poshme, komunikimi dhunshëm, vetë besim i tepruar, humbje e harmonisë në grupin e punës. Këta njerëz nuk e njohin moralitetin ashtu si që është, përkundrazi jetojnë në një botë paralele ku kanë rëndësi vetëm nevoja dhe qëllimet e tyre personale.